Dhe çdo gjë që të bëni me fjalë ose me punë, të gjitha ti bëni në emër të Zotit Isu, duke falendëruar Perëndin dhe Atin me anë të Atij. Ju gratë, binduni burrave tuaj siç takon në Zotin. Ju burrat duheni gratë tuaj dhe mos i dhëroni ato. Ju bi, binduni prindërve tuaj për të gjitha, sepse kjo është e pëlqyeshme për Zotin. Ju etër, mos i zemëroni bijtë tuaj që të mos rigështohet zemra. Ju shërbëtorët, binduni në gjithçka zotrive tuaj sipas trupit, jo duke u shërbyer vetëm përpara syve, si ata që duan të pëlqejnë njerëzve, por me thjeshtësi zemre, duke pasur frikë nga Perëndia. Dhe çdo gjë që të bëni me shpirt bëheni, si Zotit e jo njerëzve, duke ditur se për Zotit keni për të marrë shpërblimin e trashëgimit, sepse Zotit Krisht i shërbeni. Por ai që punon pa drejtësi do të marrë shpërblimin e padrejtësisë së tij, sepse s'ka mbajtje ane. Ju zotri, jepuni shërbëtorëve tuaj të drejtën dhe sa u bën, duke ditur se dhe ju keni Zot në qiej. Komenti i apostullit. Të nderuar dëgjues të Radios Ngjallë dhe miq të Ungjillit, sot lexojmë nga letra e apostullit Pavlit drejtuar Kolosianëve, kapitulli 3, vargu 17 deri në fund nga kapitulli 4, vargun e parë. Në vargun 17 kapitullit 3 lexojmë: "Dhe çdo gjë që të bëni me fjalë ose me punë, të gjitha t'i bëni në emër të Zotit Jesu, duke falendëruar Perëndin dhe Atin me anë të Atij." Puna e Krishtit duhet bëhet sipas mënyrës së Krishtit. Besimtarët duhet jetojnë dhe të veprojnë si njerëz që mbartin jo vetëm emrin e Krishtit, por dhe zbatojnë porositë e tij. Ne duhet jetojmë sipas këtij parimi. Si thot apostulli Pavli, çdo gjë që të bëni, t'i bëni në emër të Zotit Jesu. Pra, i krishterë në çdo rrethan ku ndodhet, duhet të pyes veten, në qoftë se Krishti do ishte në këtë rrethan, çfarë do të bënte? Dhe patjetër neve duhet bëjmë atë çfarë ka bërë Krishti. Dikush mund thotë, po ku e dim ne se çfarë ka bërë Krishti? Këtë e mësojmë duke lexuar Shkrimin e Shenjtë. Prandaj është shumë e rëndësishme njohuria për Shkrimin e Shenjtë, sepse aty mësojmë çfarë ka bërë Zoti dhe ky është një detyrim që duhet ta bëjmë edhe neve. Sepse Zoti tha, vetëm ai që zbaton porositë e mia tregon se më do. Por jo vetëm që neve kemi detyrë të bëjmë çdo punë sipas Krishtit, në emër të Krishtit, neve duhet ta bëjmë dhe këtë me falënderim. Falënderim për Perëndin Atë, dhe këtë falënderim ja drejtojmë Perëndisë Atë me anë të Jesu Krishtit, sepse ne duhet falënderojmë Perëndin që na vlerësoi dhe na dha emrin e birit të tij, pra na bëri të krishterë, por dhe na bën të ngjashëm atë duke bërë sipas fjalëve dhe porosive dhe punëve të tij. Prandaj, të dashur më Krishtin ti jesh i krishterë është një privilegj i madh, por është dhe një përgjegjësi e madhe, sepse për shkakun ton njerëzit mund të besojnë te Krishti, por dhe për shkakun ton punët tona të gabuara njerëzit mund të skandalisen dhe të largohen nga Krishti. Dhe për këtë Zoti do të na kërkojë llogari. Por vazhdojmë dhe lexojmë në vazhdim më poshtë në vargun 18 ku na thuhet: "Dhe ju gra binduni burrave tuaj siç i takon në Zotin." Tashmë apostulli Pavli i drejtohet Kolosianëve me këtë këshill dhe e fillon me gratë. Pra, gratë duhet të jenë të bindura, të nënshtruar ndaj bashortëve të tyre, sepse kjo është e pëlqyeshme te Zoti. Këtë apostulli Pavli e ka trajtuar dhe në letrën drejtuar Efesianëve ku na thotë: "Ju gra nështroni burrave tuaj por si Zotit, sepse burri është kreu i gruas, sikurse dhe Krishti kreu i kishës, dhe ai është shpëtimtari i trupit." Nështrimi dhe bindja e grave nuk është në kuptimin e një sklavi, por duhet dim se gratë janë të barabarta me burrat, sepse janë krijesa të Perëndisë. Por përveç barazisë që ka burri me gruan, dhe aq më tepër në Krishtin, që nuk ka më burr dhe grua, të gjithë janë bërë një në Krishtin, por brenda kësaj barazie ka dhe një hierarki. Pra, burri është ai që udhëheq dhe gruaja duhet t'i nështrohet burrit. Dhe kjo është ajo çfarë kërkohet nga një grua e perëndishme, dhe këtë ne ka trajtuar edhe apostulli Petro në letrën e tij ku na thotë: "Gjithashtu dhe ju gra nështroni burrave tuaj, që edhe nëse disa nuk i binden fjalës, të fitohen pa fjalë nga sjellja e grave të tyre." Dhe vazhdon apostulli dhe thotë: "Si Sara që i bindej Abrahamit duke e quajtur Zot, bija të saj ju jeni, në qoftë se bëni mirë dhe nuk trembeni nga ndonjë tmerr." Për të kuptuar më mirë bashkëveprimin e burrit të gruas dhe nështrimin e gruas ndaj burrit, le të japim një shembull, për shembull në një anije që ka një kapiten, por ka dhe marinar.
Mund themi se edhe marinarët mund të kenë aftësi për drejtuar anijen nga përvojat e diçka tjetër, por vetëm kapiteni ka këtë rol për ta drejtuar anijen. Mendoni tani si kur të shkonte çdo kush të kapte timonin dhe drejtonte anijen. Patjetër që anija nuk do shkonte në destinacion, aq më tepër rrezikoi që të dëmtohesh. Kështu është edhe në jetën familjare. Në jetën familjare drejtimin, udhëheqjen e ka burri, sepse kështu është krijuar nga vetë Zoti, burri është kreu i gruas. Dhe gruaja është krijuar nga Zoti për t'i bërë shoqëri, për ta frymëzuar burrin, për ta mbështetur burrin në iniciativat e tij, dhe kjo bëhet nëpërmjet nënshtrimit. Nështrimi i gruas ndaj burrit për një grua besimtare është se ajo tek burri shikon Krishtin. Dhe ajo duke ju nështruar, duke u bindur burrit të vet, ajo i bindet vet Krishtit. Dhe duhet dim se vet Krishti na mësoi këtë bindje, ai ishte i bindur ndaj Atit. Zoti Krisht thot për vete: "Biri nuk bën asgjë nga vetvetja, por çdo gjë që sheh dhe bën Ati, bën edhe ai." Dhe po ashtu kemi dhe në lutjen e tij që ai i drejton Atit Perëndi duke thënë: "O At, largoje për me këtë kup, po jo si duon, por si don ti, pra u bëft vullneti yt." Kështu që gratë duhet kenë model Krishtin kur ato thirren për t'u nështruar burrave të tyre. Dhe patjetër që një grua duhet të nështrohet burrit të vet kur burri e drejton atë në rrugë të Perëndis ose në rrugë të moralit, por nëse burri i thot dhe drejton gruan për gjëra kundër Perëndis ose gjëra të cilat janë paramoralshme dhe të dëmshme, atëherë gruaja çlirohet nga kjo urdhëresë dhe ajo nuk duhet i bindet burrit të saj, ashtu siç edhe lexojmë te Veprat e Apostujve, kur apostujt Petro dhe Johani u detyruan nga sinedi që mos flisin për Krishtin, dhe ata thanë: "Ne duhet i bindemi Perëndis më shumë se sa njerëzve." Dhe vazhdojmë dhe lexojmë në vargun më poshtë, në vargun 19, ku na thuhet: "Ju burra duheni gratuaj dhe mos i dhëroni ato." Tani apostulli Pavli drejtohet tek burrat, të cilat e kanë detyrë t'i duan gratë e tyre. Po kjo detyrë është të thënë edhe në letrën e drejtuar Efesianëve, ku lexojmë: "Ju burra duheni gratuaj sikurse dhe Krishti deshi kishën dhe dha veten e tij për të, që ta shenjtëroi, pasi e pastroi me larjen e ujit me anë të fjalës, që ta paraqes atë përpara vetes së tij si një kishë të lavdishme, pa njolla, arrulla, ndonjë gjë e tillë, por që të jetë e shenjtë dhe e paqërtueshme. Kështu burrat duhet i duan gratë e tyre si trupat e tyre. Kush do gruan e vet, do vetvete." Pra, pavarësisht se gruaja ka një detyrë që në pamje të parë duket jo e rehatshme, pra ajo duhet i nështrohet burrit, por shikoni se apostulli Pavli, i ndriçuar nga Perëndia, burrave ka dhënë një detyrë më të vështirë. Ata duhet i duan gratë e tyre. Dhe të duash gruan nuk do të thotë thjesht të kesh simpati për atë, por të duash gruan do të thotë të kujdesesh për atë, ta mbrosh atë si veten tënde, të jesh gati të japësh jetën për atë. Pra është një detyrë që Zoti ja ka caktuar burrave dhe nuk është një detyrë e lehtë, sepse duhet të duash edhe kur nuk të duan. Prandaj burri duhet të jetë i ndërgjegjshëm se gruaja është pjesa e trupit të tij. Nëse ne lexojmë në librin e Zanafillës, ku aty na flitet për krijimin e burrit dhe gruas dhe në mënyrë të veçantë për gruan, atëherë na thuhet: "Dhe burri lë nënën dhe babën, merr gruan e vet dhe bëhet një mish." Fjala bashkoj përkthehet në ngjit. Pra, mund të themi se burri bashkohet me gruan e vet, ose më mirë themi ngjitet me gruan e vet dhe bëhet një mish. Është një njësi. Prandaj marrëdhënia e burrit me gruan nuk duhet të konkurrojë asnjëherë nga marrëdhënia që kemi me prindrit, me babain ose me nënën. Ne duhet të dimë se bashkimi ynë me gruan është një bashkim unik dhe është më primar se ai që kemi ose lidhja që kemi me prindrit. Po ashtu edhe me fëmijët. Ne duhet të kuptojmë se lidhja bashkëtorë është një lidhje më e fortë se duhet të kemi dhe me fëmijët, pavarësisht se fëmijët janë gjëja më e dashur tek prindrit, por duhet dimë se burri dhe gruaja janë një mish. Kjo nuk na thuhet për fëmijët. Fëmijët janë frutat e këtij çifti bashkëtor. Dhe pavarësisht se në kriza të një çifti zakonisht qëndron i bashkuar për hir të fëmijëve, kjo është një gjë e mirë. Por është e mirë që çifti të ri bashkuar për hir të njëri tjetrit. Po ashtu duhet pasur kujdes nga burrat që ata të kenë mik të ngushtë gruan e tyre, sepse miku më i mirë është gruaja dhe jo një mik tjetër. Patjetër që duhet kemi miq, por siç tham brenda çiftit, mik duhet të jetë njëri tjetri. Pra burri për gruan dhe gruaja për burrin. Dhe aq më tepër burri duhet të ruhet mos shkatrojë martesën, pra nga ndërhyrja
e një gruaje tjetër. Pra, ai nuk duhet të hedh syt te një grua tjetër, sepse nëse ne lexojmë në letrën e apostullit Pavlit drejtuar hebrejve na thuhet: martesa të nderohet nga të gjithë dhe shtrati martesor të jetë i papërhyrë, sepse Perëndia do të gjykojë kurvarët dhe kurorshkelsit. Prandaj burri duhet të ketë kujdes nga një dashuri platonike në marrëdhënie në punë ose kudo tjetër. Ai duhet të qëndrojë besnik gruas së vet, sepse martesa është e pandashme dhe në këndvështrimin krishter martesa është e përjetshme. Burri duhet ta dojë gruan e vet përgjithmonë dhe mbi të gjitha, siç thotë dhe apostulli Pavli, burri duhet të ketë kujdes të mos sa hidhërojë gruan. Apostulli Petro në letrën e tij na tregon se gruaja është delikate nga natyra. Prandaj dhe Zoti ka urdhëruar burrin nëpërmjet apostullit që burri duhet ta dojë, pra duhet të jetë i dashur, i afërt, të ketë kujdes për gruan dhe duhet të ketë kujdes të mos ta hidhërojë atë. Hidhërimi është rrënja e së keqes që prodhon fruta të hidhura brenda një çifti. Dhe hidhërimi vjen nga arroganca, nga egoizmi, nga mungesa e dashurisë, nga mungesa e përkujdesjes. Dhe një grua e ndjen kur burri i saj nuk e do ose nuk e trajton aq më keq kur e tradhton. Prandaj dhe një grua hidhërohet. Dhe duhet pasur kujdes për këtë, sepse në qoftë se një burr e hidhëron gruan e tij, apostulli Petro thot përsëri në letrën e tij: ju burra gjithashtu jetoni me dituri me gra tuaja, si enë më e dobët, duke dhënë nder, sepse dhe ato janë bashkët trashëgimtare të hirit të jetës, që të mos pengohet lutjet tuaja. Pra, në qoftë se një burr nuk e do gruan e vet, nuk përkujdeset, aq më keq e hidhëron, atë çfarë ai ka bërë gruas ja ka bërë vet Krishtit, dhe kështu do japi llogari përpara Krishtit, prandaj duhet pasur kujdes. Dikush ka thënë që kur Zoti krijoi Evën, nuk e krijoi nga koka e burrit që të mos ta qeverisë, ta drejtoj burrin, nuk e krijoi as nga këmbët e burrit që mos ta sundoj burri gruan, por e krijoi nga mesi, pra nga një brinjë e mesit, që të ishte e barabartë gruaja me burrin dhe aq më tepër e krijoi afër krahut të tij që gruaja të ishte e mbrojtur nga burri dhe e krijoi afër zemrës që të ishte e dashur. Prandaj vetë krijimi i gruas në këtë mënyrë na tregon detyrat që ka burri ndaj gruas, pra që ta doj edhe ta mbroj dhe nuk duhet ta hidhëroj. Vazhdojmë dhe lexojmë në vargjet më poshtë, vargu 20, ku na thuhet: ju bitë, binduni prindërve tuaj për të gjitha, sepse kjo është e pëlqyeshme për Zotin. Tashmë apostulli Pavli zbret nga marrëdhënia e burrit me gruas në marrëdhëniet e prindërve me fëmijët. Dhe kjo përsëri e ka zanafillën te krijimi i çiftit të parë, kur Zoti krijoi Adamin dhe Evën, pastaj tha të jeni të frutshëm dhe shumëzoni. Dhe frutat e familjes, e çiftit, siç tha më sipër, janë fëmijët. Por fëmijët vërtet janë një bekim, janë një dhuratë, por janë edhe një përgjegjësi për prindit. Prandaj edhe prindit duhet të kujdesen për fëmijët e tyre, por apostulli Pavli tani kërkon që fëmijët duhet të binden prindërve të tyre në të gjitha, sepse kjo është e pëlqyeshme për Zotin. Kjo ka lidhje edhe me porosinë e 5 që Zoti dha në malin Sinai: ndero nënë e babë që të kesh jetë gjatë mbi dhe që Zoti Perëndi do ta jap. Pra, nderimi ndaj prindërve është urdhëres dhe nderimi ndaj prindërve është përtej dashurisë. Pra, jo vetëm duhet i duam prindrit, sepse kjo është diçka natyrale që e gjejmë edhe te kafshët, por njeriu duhet ta nderojë prindin dhe nderimi lidhet me bindjen. Pra, duhet që fëmia t'i bindet prindit, ta dëgjoj prindin në të gjitha. Dhe këtu është një detyrë që ka prindi, pra duhet ta mësoj fëmijën për gjërat e mira, por mbi të gjitha prindi duhet ta mësoj fëmijën për Perëndin, për Zotin. Dhe kjo është detyra që ka një prind për fëmijën e vet, sepse duhet dim se prindit nuk janë zotëri, po janë menaxher, dhe detyra që ka një prind e fëmijët është detyra jo vetëm e përkujdesjes, e rritjes, por edhe e edukimit. Dhe vazhdojmë në vargun 21, ku na thuhet: ju etër mos i zemëroni bituaj që të mos ligështohet zemra. Tashti apostulli Pavli këshillon edhe etrit, të cilët kanë një detyrë primare në shtëpi, pra të edukimit. Patjetër që edukimi lidhet edhe me qortimin, por ky qortim që duhet bëjnë prindit e fëmijët dhe sidomos etrit, ashtu si na thotë dhe në fjalë të urta, ai që kursen thon për fëmijës e urren atë, pra prindi duhet të jetë edhe qortus, dhe ky qortim duhet bëhet pa pasion, por në të mirën e fëmijëve, por duhet të jetë me masën e duhur, që fëmia mos të zemërohet
nga një prind i ashpër, konsekuent, i pamëshirshëm. Përkundrazi, prindi duhet jetë fleksibël me fëmijën e vet. Pra ai duhet veprojë me të gjitha format e edukimit, në radhë parë me dashuri, me përkujdesje, me falje, por edhe me qortim kur kjo është e nevojshme, duke i treguar fëmijës se kjo është për të mirën e tij. Vetëm kështu fëmia do të ruajë dashurinë për prindin e vet dhe mund të themi se do ta ketë model pasaj prindin kur ai të bëhet vet prind. Dhe vazhdojmë lexojmë në vargun 22 ku na thuhet: ju shërbëtor binduni në gjithçka zotrive tuaj sipas trupit, jo duke u shërbyer vetëm përpara syve si ata që duan të pëlqejnë njerëzve, po me thjeshtësi zemre duke pasur frikë nga Perëndia. Tashmë apostulli Pavli drejtohet për shërbëtorët, për sklevrit. Në atë kohë ku apostulli Pavli drejton të letrë drejtuar Kolosianëve, ekzistonte skllavëria. Në fillim fare Zoti nuk e krijoi njeriu të ishte sklav, por skllavëria erdhi për shkak të mëkatit, si mëkatit fillestar, por dhe mëkatet të brezave. Dhe këtë shikojmë në kohën e përmbytjes së Noes. Pra, mbasi Noja doli nga arka bashkë me 3 djemtë e tij, Semi, Jafeti, Kami, që përfaqësojnë 3 degëzimet e racës njerëzore, dim që Kami mëkatoi kundër Noes. Në një farë mënyrë ai kërkonte të bënte incest me atin e tij dhe për këtë u mallkua Noe, duke thënë qofsh i mallkuar dhe qofsh shërbëtor sklav i Semit dhe i Jafetit. Kështu që erdhi dhe ai brez i skllavëruar dhe kjo skllavëri u trashëgua nga shekujt në shekuj. Por me ardhen e krishtërimit, edhe skllavëria mori një goditje, sepse me ardhen e Krishtit dhe me rilindjen e njeriut në Krishtin, nëpërmjet pagëzimit, atëre nuk ka më sklevër dhe të lirë, sepse të gjithë janë një në Krishtin. Por, patjetër që mësimi i Krishtit, shpëtimi i Krishtit nuk erdhi menjëherë tek njerëzit. Gradualisht dhe u deshëm u themi dhe shekuj që skllavëria të largohej nga shoqëria njerëzore. Por në atë kohë skllavëria ekzistonte dhe apostulli Pavli duhet të jepte orientimin e duhur në këtë gjendje shoqërore. Dhe ai i mëson sklevërit, shërbëtorët, ata që ishin të krishterë, që të bindën në gjithçka zotrive të tyre sipas trupit. Pra, zotrive që ishin në tokë. Dhe këtë e thot jo duke shërbyer vetëm përpara tyre si ata që duan të pëlqejnë njerëzve, sepse sklevërit dhe shërbëtorët për të ushliruar nga ajo barë e rëndë e shërbimit bëshin dhe hipokrit, bënin sikur shërbenin në sy, pa pastaj mbasi largoi zotria, ata shikonin jetën e tyre ose dhe abuzonin. Por apostulli Pavli thot për ata shërbëtorë të krishterë ose sklevër të krishterë, ata duhet të shërben me thjeshtësi zemre duke pasur frikë nga Perëndia. Frikë nga Perëndia do të thotë që Perëndia është i kundërdolur, ai sheh gjithçka dhe shpërblen gjithçka. Në letrën drejtuar Korintasve, apostulli Pavli na thot: sepse ne të gjithë duhet të shfaqemi përpara selisë së gjykatës së Krishtit, që secili të marrë shpagimin e gjërave që ka bërë me anë të trupit, në bazë të asaj që ka bërë, qoftë në të mirë apo në të keq. Dhe vazhdojmë lexojmë vargjet e tjera më poshtë. Në vargu 23 na thuhet: dhe çdo gjë që ta bëni me shpirt, bëheni si Zotit e jo njerëzve, duke ditur se për Zotit ke për të marrë shpërblimin e trashëgimit, sepse Zotit Krisht i shërbeni. Pra, sklavi ose shërbëtori i krishterë duhet t'i shërbejë zotrisë jo thjesht si një njeri, por ashtu si i shërben Zotit. Dhe shembull për shërbimin ai ka dhënë Krishti, i cili erdhi dhe i shërbeu Perëndis, i shërbeu vullnetit Perëndis, por i shërbeu edhe njerëzve, sepse te çdo njeri është ikona e Perëndis. Kështu edhe sklavi shërbëtori i krishterë duhet të ketë model Krishtin, ashtu siç thamë më përpara që duhet të ketë gruaja model Krishtin për t'u nështruar burrit të saj. Dhe përsëri, ajo që tha më sipër, që çdo njeri do shpërblet nga Krishti për atë çfarë ai bën. Në letrën drejtuar Efesianëve, përsëri apostulli Pavli na thotë: duke ditur se çdo të mirë që të bëjmë gjithë secili, atë dhe do të marrë nga Zoti, qoftë shërbëtor, qoftë i lirë. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë vargun 25 ku na thuhet: por ai që punon pa drejtësi do të marrë shpërblimin e padrejtësisë së tij, sepse s'ka mbajtje anë. Zoti është i drejtë dhe secilin si shtam do ta shpërblejë sipas punëve që ai ka bërë. Prandaj duhet pasur kujdes në shërbim. Dhe sot, pavarësisht se nuk ka shërbëtor dhe sklevër, flasim zyrtarisht, përsëri ka një marrëdhënie pune ndërmjet një zotërie, një punëdhënësi edhe një punëmarrësi. Patjetër që duhet kemi një marrëdhënie të tillë ose të frymëzuar nga kjo letër që apostulli Pavli drejtuar Kolosianëve, të punëtorëve me punëdhënësin, pra duhet ta nderojnë, duhet ta respektojnë, duhet i binden, kuptohet brenda ligjeve dhe normave, dhe patjetër
që nuk duhet i binden pronarit kur ai, si them, bien ndesh me besimin. Në qoftë se për shembull një pronar nuk e lejon një besimtar të krishterë që të pushojë të dielën, pra të shkojë në kishë të dielën, por të punojë, patjetër që ky punëtori krishterë nuk duhet i bindet pronarit dhe është më mirë që ai të largohet nga një pronar i tillë të gjejë një punë tjetër, sepse është shumë e rëndësishme që neve të marrim pjesë në ditën e adhurimit, në ditën e Zotit, se duhet dim dhe çdo e mirë vjen prej Atit të dritave, na thot apostulli Jakobi. Dhe çdo punë dhe çdo shpërblim po ashtu vjen nga Perëndia nëpërmjet njerëzve. Dhe nuk duhet kemi frikë t'u shmangemi këtyre pronarëve, të largojmë dhe nga e punë e cila bie ndesh me parimet tona të krishterë. Në kapitullin 4, vargu 1 lexojmë: Ju zotëri jepuni shërbëtorëve tuaj të drejtën dhe sa u bën duke ditur se dhe ju keni Zot në qiell. Tashmë apostulli Pavli drejtohet zotërive, të cilët janë menaxher të pasurisë dhe në atë kohë, siç thamë, ekzistonte edhe skllavëria. Por këta zotëri, aq më tepër kur janë të krishterë, duhet të kishin një përkujdesje të veçantë ndaj shërbëtorëve të tyre. Ata duhet të silleshin me dinjitet dhe t'ju jepnin të drejtën dhe aq më tepër t'i jepnin pagën që u takonte. Duhet dim se në atë kohë, pra në kohën e Romës, shërbëtorët nuk kishin shumë të drejta, por apostulli Pavli kërkon që zotrin t'i respektojnë shërbëtorët dhe sklevërit e tyre dhe siç thamë të jenë të drejtë sidomos dhe me pagën. Dhe fatkeqësisht, si atëherë dhe sot, ka zotëri, ka punëdhënës që nuk i japin punëtorëve atë që i takon. Ky është një mëkat që thërret përpara Zotit për drejtësi. Ja çfarë thot apostulli Jakobi në letrën e tij. Dhe tani ju, o pasanik, qani e vajtoni për mjerimin tuaj që do të vinë me ju, pasuria juaj u kalb dhe rrobat tuaj i bretit të një. Ari dhe argjendi juaj u ndryshkën dhe ndryshku i tyre do të jetë një dëshmi kundër jush dhe do t'ju përpijë mishrat si zjarri. Keni mbledhur thesar në ditën e fundit. Ja paga që u keni ngrënë punëtorëve që u korrët arat, po kërthet dhe klithmat e atyre që korrën arritën në vesh të Zotit të ushtrive. Jetuat mbi tokë ndër qefe dhe në luks, i majmët zemrat tuaja si në ditët e therrurit, dënuat dhe vrat të drejtin, ai nuk ju kundërshtoi. Pra, duhet kenë kujdes zotërinë sepse do japin llogari përpara Zotit, siç thot apostulli Pavli, duke ditur se dhe ju keni Zot në qiell. Shpeshherë pasuria të gënjen, duke menduar se njeriu ka fuqi, ka pushtet dhe e ndjen veten një Zot, por në të vërtetë edhe zotërinë dhe të pasurit janë njerëz dhe ata një Zot dhe një ditë do japin llogari dhe atij që u dha shumë do t'i kërkohet edhe më shumë. Dëgjuat komentin e letrës apostullit Pavlit drejtuar Kolosianëve.